4 të rinjve ju është ndërprer jeta mëngjesin e së shtunës, si pasojë një aksidenti rrugor në Kamës. Ka qenë ora 4:45 minuta kur një makinë tipit BMW ka qenë duke u thtuar nga Kamza në drejtim të Tiranës. Kohë kur ka dalë jashtë rrugës, duke u përplasur fort në trotuare më pas në një mur betoni aty pranë. Përplasja ka qenë fatale për 4 të rinjt, të cilët kanë gjetur me një herë vdekjen, pa i lënë mundësi mjekëve dhe policisë për t'i dhënë ndihmën e parë. Policia bën me dije se ka humbur jetën drejtuesi automjetit, Alfred Beluli, 25 vjeç, më i madhi nga 4 viktimat. Gjithashtu të vdekur kanë mbetur Eugena Muça dhe Fation Drizaj, të dy 18 vjeçar, ndërsa ka humbur jetën edhe 14 vjeçari me inicialet KM. Policia e shtetit në një komunikat për mediat ka sqaruar se shkaku i aksidentit fatal ka qenë shpejtësia te normave të lejuara dhe humbja e kontrollit të mjetit nga drejtuesi i saj. Dëshmitarët në vendngjarje treguan se makina ka qenë mjaft e dëmtuar, aq shumë sa është dashur që kabina e makinës të pritet nga zjarrtikset për të bërë mundur nxjerrja e trupave. Aksidenti ka qenë në orën 5. Unë kam marrë 6 paqerek. Ka pas makina policie, polic, një 10-15 polic, edhe civile. Automjeti e kanë paqa me gurë fresibile dhe i kanë nxjerrë njerëzit. Po si mas dhënave që thëshin ata njerëzit, aty shenja jetë e ka dhënë vetëm një. I kanë marrë që këtë spitali ushtarak, vetëm këna në gjuhë të në mas në lajme, në gjuhë që kanë dhe. Nga që ishte me kukë ka Tirana, kur është taku me shkallët, me ato betunit, ajo ka pas këtë me kukë nga Kamza. Për plasja dhe më në mund të në konë me 120 në orë, si mas goditje si kanë marrë atë. Mësohë e citërin të janë transportuar për në spitalin e traumës me shpeci, por burime nga kjo institucion konfirmuan se kanë bërritur aty pa shenja jete. Ndërkohë që pritet edhe ekspertiza nga policia rrugore për të përcaktuar sakt shkakun e aksidentit dhe për të konfirmuar nëse drejtuesi i automjetit ka qenë në efektin e pijeve alkolike.